Rikthyem në pjesën e dytë të Studio Live, do flasim për problematikat në punësim, por fillimisht duhet ndjekim disa nga titujt me lajmet kryesore të ditës dhe kalojmë një herë të dytë të ftuarit. Ish-ministri i Brendshëm Sami Tahiri do të vijojë dënimin e mbetur në banesë pas lirimit nga burgu me vendim të gjykatës Elbasanit. Sipas avokatit, ish-zyrtari duhet të mbajë kontakte me shërbimin e provës deri në fund të dënimit. Ai mund të dalë nga shtëpia vetëm me leje të shërbimit të provës. Popullsia në Shqipëri vazhdon të tkurret me ritme të pandashme dhe sipas raportit të Instat në janar 2023 rezulton se popullsia rezidente në vend ishte 2.761.000 banor, duke pësuar një rënje me 1.1% krahasuar me janar të vitit 2022. Prokuroria posaçme kërkoi dënimin me 4 vite burgim të qytetares Elbasanit Zamira Vyshka, e akuzuar për korrupsion. SPA kërkoi dënim edhe për avokatin e dyshuar si sekser Ilir Pashaj, si dhe personat e tjerë të përfshirë në tentativën për t'i ulur dënimin një të arrestuarit. Raportuesja e Kosovës në Parlamentin Evropian, Viola von Kremer, kërkesave të BE-s për Kosovën dhe Serbinë i shtoi edhe një të katërt. Hetimin dhe ndjekjen e plotë autorëve të sulmeve kundër ushtarëve të KFOR-it gjatë protestave në fillim të kësaj jave. 50 vjet nga revolta e Spaçit, autoriteti i dosjeve ka nisur hetimin administrativ për vendvarrimet e dyshuara. Do të hetohet për fatin e 44 të zhdukurve në këtë burg dhe rikuperimin e eshtrave të viktimave. Vdekjet e tyre lidhen me vrasje, ekzekutime, sëmundje të rënda apo aksidente të ndodhura po aty.